Hej, unë jam Eno Muja. Unë jam Sokol Ymeri. Dhe ky është Lead Up Podcast. Përshëndetje, përshëndetje, përshëndetje. Përshëndetje miq. Përshëndetje kolegë në këtë seri të radhës të podcastit Lead Up. Lead Up. Sot flasim për turizëm. Ku më mirë se turizmi nga shtyllat e ekonomisë shqiptare. Absolutisht. Për më tepër vera është afër, po troket. Edhe ne do ta nisim më një herë bisedën me të ftuarën tonë parë, zonjën Herida Duro, drejtore e Drejtorisë Zhvillimit Programeve të Turizmit pranë Ministrisë së Turizmit. Mirë se keni ardhur. Faleminderit për këtë mundësi të bukur. E vlerësoj sepse kur flitet sot për turizëm brenda kemi gjithçka, kështu që absolutisht. Me privilegjuar që të kem të rast ndaj me ju këtë moment. Faleminderit që morët nga koha juaj për të na u bashkuar në këtë podcast i cili për hir të vërtetës ka synuar që në nisje të promovoj shembujt pozitiv në çdo fushë, qoftë kjo në pjesën e punësimit, pse jo sot po flasim për turizmin, pra kemi shembuj plot mirë për të promovuar, kemi energji pozitive shumë për të shpërndar, pse mos ta gjenerojmë akoma dhe më shumë. Këto shembujt e lidit janë të dallueshëm në të gjitha në të gjithë sektorët, se kam patur fatin që në 15 vite eksperiencë të administratës publike të kem bashkëpunëtorë të jashtëzakonshëm dhe të jetë veçantë, profesionistë vërtet të fushave të ndryshme, si në kulturë, aty ku kam mbajtur pozicione të ndryshme gjatë këtyre viteve, por edhe në turizëm ku së fundmi jam atashuar stafit. Na vjen mirë të gjejmë fjalën. Oferta e lidit është një ofertë mirë në treg, le të themi. Kështu duket, kështu duket. Janë koleg profesionistë vërtet. Cila është oferta e Shqipërisë në fushën e turizmit? Oferta e Shqipërisë, jo siç ka qenë ndoshta më parë, turizmi më parë shihet si një term shumë turistik. Të gjithë shkonim në mendimin që turizmi i përkiste vetëm sezonit veror apo pushimeve që ne do të kishim në një 15 ditësh të pushimit familjar apo në weekendet tona, sa herë do të ishte e mundur. Ndërsa sot flasim për turizëm gjithvjetor. Dhe kur flasim për turizëm, flasim brenda për investime të mëdha, flasim për infrastrukturë, flasim për standarde, flasim për ofertë të diversifikuar dhe gjithvjetore. Dhe këtu i kemi mundësitë në fund fundit. I kemi, një pjesë e mirë e tyre janë tërësisht natyrore. Kemi fatin që afër në një territor shumë të vogël, kemi natyrë të bukur, kemi male të bukura, kemi bregdet fantastik, kemi ushqim dhe kulinari të jashtëzakonshme, dhe kemi edhe ato virtyte të cilat në një farë mënyrë bëjnë kulturën e tjetuarit ton. E vërtet. Jo kulturës si term artistik, po kulturës së mikpritjes, kulturës gjithë përkujdesjes apo natyrës njerëzore shqiptare në një farë mënyrë. Jo se jemi shqiptar dhe nuk duhet të tregojmë mendjemdhënje apo si, do ta lëm për pak çaste modestin, po ama thuaj mbarojmë kur në Shqipëri. Themi atë gjë. Është një shprehje shumë e bukur që vin duke qarë dhe ikin duke qarë. Apo duke qarë, ja, se u përzitën që po ikin, e vërtet, ashtu. Kur vin nuk e njohin, do të thonë duke qarë. Njerëz që ata mbeten të dashur, lënë një natyrë të cilën e adhurojnë, edhe në fakt në të gjithë takimet e fundit dhe mundësitë e fundit që kemi patur në bashkëpunimet e ndodhura, si në rastin e BBC-s, një dokumentari të jashtëzakonshëm që u promovua dhe po vjen të promovohet, pak ditë më vonë do të kemi përsëri një dalje tjetër të këtij dokumentari në kanale të tjera britanike. Një hon e madhe për turizmin shqiptar kudo në botë. E jashtëzakonshme dhe mbi të gjitha, jo vetëm kjo, por edhe një dokumentar tjetër i ndodhur jo më larg se një vit më parë në Holland, ka bërë që të ketë një rezonancë të jashtëzakonshme dhe me të gjitha të rinjve të këtyre vendeve. E di çfarë them unë, Herida Koli, më fal, pa dashur do të nëpres. Është bërë vështirë të dëgjosh shqiptar kur shkon në pushimin Shqipëri. Është interesante. Deri dje thonim, për shembull, sa pak të huaj, sot është problem të dëgjosh sepse kërkon atë gjuhën shqipe në vendin tënd. Fenomen interesant. Dhe të gjithë pyesin ka një aktivitet, ndodh diçka, ka një simpozium, është viti i rinis, ashtu siç ndodhi vitin e kaluar, por në fakt viti i rinis apo pjesëmarrja e rinis së huaj në Shqipëri është prezente në çdo moment, në çdo stin. E vërtet. Dhe për fat dhe të klimës ton, kjo ka ndikuar ndoshta edhe te natyra njerëzore, por në turizëm është një nga pikat tona më të forta, sidomos edhe në rajon. E lidhur me të gjithë komponentët e tjerë, po edhe me njerëzit në vetvete, me këtë rini kaq vitale dhe me këtë aktivitet të përditshëm që ndodh, qoftë në Tiranë, qoftë në shumë qytete të tjera, edhe se tek ne nuk arrin ndoshta të pasqyrohet ose të vi informacioni, po themi në dritaret apo në celularët tonë. Vërtet ndodhin shumë gjëra dhe janë të gjitha për t'u lavdëruar, sa të traditës, sa më të reja më bashkohore. Patjetër. Është një paketë. Po të gjitha po krijojnë një mozaik të jashtëzakonshëm në çdo cep të Shqipërisë. Këto emisione që ju i përmend më parë dhe pjesëmarrja nëpër panajiret më njohas që ishte ITB-ja në Berlin, i kanë dhënë një on të madhe turizmit në Shqipëri dhe ofertës turistike të Shqipërisë, duke
synuar pjesën e turizmit natyrës, turizmit autentik, në respekt të natyrës, në respekt të specieve që jetojnë në këtë natyrë, po jemi gati neve të presim të lloj turizmi, a është infrastruktura, pjesa e mbrojtjes natyrës nga ana e shtetit, po themi edhe institucionet përkatëse, po dhe vetë individet në radhë parë, sepse shteti nuk mund të jetë kudo, në gjendje ta respektojë këtë natyrë dhe ta turistë vërtet vinë dhe të shohin atë që i premtohet. Është e vërtet dhe shumë e drejtë pyetja juaj, dhe një nga termat sot më të përdorur në terminologjinë e turizmit në përgjithësi është turizmi qëndrueshëm. Dhe kur flasim për një turizëm qëndrueshëm, nuk kuptohen të gjithë këta elementë që ju sapo parashtruat. Është në përgjithësinë tonë që pavarësisht të rritjes të fluksit apo interesit që kemi nga turistët e huaj, cili sapo vjen dhe po shtohet, dhe ky është një lajm fantastik, por përgjithësia jon këtu na takon të gjithëve që ne të jemi të përgjegjshëm për të mbajtur standardet e duhura, gjithmonë ekologjike. Gjithmonë në të mirë dhe në sa më friendly me mënyrën se si ato ngrihen, zhvillohen dhe më pas mbahen për të qenë adekuate, po themi për një periudhë të gjatë. Qofshin bizneset, marka, brende, qofshin ato kulinare ose agroturizmeve, që për momentin janë forma më e natyrshme dhe më friendly e të bërit një ekonomi familjare lokale në zonat caktuar. Dhe janë ata që në një farë mënyrë janë shumë dashamirës të zonës, duatje. Është një formë që ka gjetur goxha. Kanë punësimin primar, kanë aktivizimin edhe marrjen e produkte, përdorimin e produkteve të zonës. Janë generatorit të ekonomisë vendase, a? Po. Janë sidomos në ato komunitete vogla, në fshatra të vogla, zona të thella, ku mundësitë edhe janë të limituara. Dhe janë, po themi, këto pole të vogla të turizmit, të cilat po krijojnë dhe diversitetin afatgjat, po rrisin në periudhën e të bërit turizëm. Fantastik. Ato janë të gatshme dhe janë të hapura për çdo stin dhe për çdo muaj të vitit nga janari deri në dhjetor, pa dallim të një sezoni turistik apo të një zone të caktuar që në periudha të caktuara ka një zhvillim apo një. Patjetër. Por pra ajo që duam, ai turizmi gjithvjetor, jo vetëm sezonal praktikisht. Kjo është dhe një nga arsyet kryesore të punës së ministrisë së stafeve, po edhe të politikave tona afatgjata është që Shqipëria e ka mundësinë ta ofrojë. Patjetër. Këtë jetëgjatësi, jo pra sezonalitet të turizmit, dhe që të mund të ofrojë diversitet në territor, në ofrim të gjithë produkteve dhe kushteve që ofron, por edhe larmitet, që njerëzit mos bëjnë turistin pasiv, por dhe të jenë pjesë marrës në të gjitha gjërat që ndodhin në çdo ambient. Të lobojmë për turistë përgjegjshëm që ta trajtojnë vendin që vizitojnë njësoj si shtëpinë e tyre, pra të respektojnë traditat. Po flisim dhe për këto, po ajo që unë do të pyesja, si perceptohet në fakt përvoja e një turisti të huaj në vendin tonë? Jemi takuar në fakt me njerëz të ndryshëm që i përkasin niveleve të ndryshme të huaj dhe janë të majgjepsur në fakt, sepse ajo që gjejnë është një fest, dhe më pas do flasim pak dhe për festën tonë që pritet të vi për pak ditë shumë afër. Është një fest sepse ka një diversitet të asaj që ne folëm bashk. Në mjediset tona, në Shqipëri, gjen vend edhe një familjar dhe një moshe tret. E vërtet. Një moshe caktuar që zakonisht kanë mundësitë për të krijuar një turizëm dhe për të qenë turist të botës në moshën e tret, është me kjo në çdo vend që ne shkojmë jashtë territorit shqiptar, por dhe ka shumë të rinj që i gjejnë vetëm përsëri kënaqësitë e tyre që mund të marrin në Shqipëri. Nuk janë pak ta bërit në vërtetës Shqipëri. Dhe kjo është e bukur, ajo që ofrojmë, japi këto mundësi. Ajo që ne po tentojmë që turizmi cilësor nuk ka të bëjë vetëm me brendet hotelier, që dhe këto janë një kusht i domosdoshëm për të pasur vëmendjen e atyre njerëzve që në fund fundit harxojnë. Target grupe të ndryshme, duhet t'i orientojmë. Dhe kjo është një nga arsyet që për të gjithë ne duhet krijojmë kushtet e volitshme që ata të rrisin dhe të zgjasin kohën e qëndrimit të tyre në Shqipëri. Mund t'ju ofrohet që çdo shërbim ta gjejnë aty ku do të vinë. Se mund të vinë të rinj me çadra, gjendën shumë mirë. Mbas sa vitesh mund të vinë si familjarë. Patjetër, në stadë të ndryshme të jetës modeste, dhe pastaj në pension me pensionet e mëdha që mund të kenë, mund të vinë dhe të rrokojnë hotele luksoze. Pra, vërtet, ajo që ne ndjejmë është që një pjesë e mirë të gjithë njerëzve rikthehen dhe rikthehen me një interes të shtuar. Nuk kanë faj, nuk kanë faj. Nuk kanë faj, nuk kanë faj. Nuk arrin dot që të përjetojnë të gjitha këto eksperienca dhe përvoja që mund t'i ofrojë Shqipëria jonë. Së fundi u bë një honë madhe për certifikimin e parkut të Vjosës, e lumit Vjosës si lum i egër edhe si park kombëtar në Shqipëri, dhe pati një honë madhe edhe nëpër mediat ndërkombëtare, e cila do të thotë që tani do të kemi një vëmendje të shtuar ndaj vendit tonë, ndaj kësaj zone. Ka ndonjë plan për ta shfrytzuar këtë, sepse duhen shfrytzuar këto momente, janë momente më të mira për t'i dhënë një hov, një zhvillim më tejshëm turizmit sidomos. Shqipëria turistike 2030-s. Për 7 vite, për 10 vite të ardhshme. Është ajo që ju prekët edhe pak më parë, po punon
punohet në disa plane dhe nivele të ndryshme, siç është përfaqësimi në panajire të rëndësishme prestigjioze, sikurse ITB-a e Berlinit, të tjera nivele të prezencës edhe të mënyrës se si nëpër gjithë artikujt apo dokumentarët e huaj Shqipëria po prezantohet dhe ajo po jep një efekt jashtëzakonshëm dhe një interes të mirë për të ardhur në Shqipëri dhe në një pamje të tretë në një farë mënyre është edhe kjo që ju sapo përmendët, rasti i Vjosës është një rast unikal, mund të themi në botë, por që na jep shumë përgjegjësi. Na jep një përgjegjësi të madhe që ne të ngrëm mekanizma të tjerë mbrojtës afatgjatë dhe të qëndrueshëm për zhvillimin e Vjosës me të gjithë mjedisin përreth. Pra në këtë ekosistem që ne duam sot ta kemi model, jo vetëm se është lumi i vetëm i mbetur në Europë, por që ai mund të jetë një model i bashkëtesës si mjedisore, po ashtu dhe njerëzore, humane, të cilët duhet që ta trajtojnë dhe ta mirëmbajnë këtë mjedis. Prandaj këtu nevoja e shtetit dhe mekanizmat edhe të gjitha projektet duhet të jenë shumë mirë të studiuara që në kohë afat gjatë të sjellin më vonë edhe të ardhurat, të sjellin ekonomi, të sjellin punësim. Nëse nuk sjell një kthim ekonomik, atëherë është vështirë që kjo ky status të ruhet për kohë gjatë. Prandaj duhet kemi edhe plane afatgjata apo afatshkurtra që vetë banorët e zonës, po gjithë shqiptarët të kuptojnë që nuk është thjesht po e ruajmë këtë meqense është e vetmja që ngelet në Europë dhe hajde ta ruajmë ne, po kjo ruajtje do na sjellë përfitime ekonomike. Nuk mjafton të jemi në sytë të gjithë botës për të qenë unikë oas natyror në fund fundit. Duhet na bëj unikal për mënyrën se si ne do të tregojmë modelin e duhur afatgjatë të kësaj bashkëtese që sapo folëm së bashku. Dhe në këtë këndvështrim të gjitha këto aktivitete, këto evente, këto momente të veçanta që po ndodhin gjithmonë më shpesh, siç edhe është e ndjeshëm e dukshme kjo gjë, bëjnë që Shqipëria të ketë një pasaportë tjetër të ftesës për të ardhur dhe për të shijuar dhe për përjetuar në një farë mënyrë të oas të bashkëtesës sonë me gjitha të mirat, po dhe me gjitha përpjekjet që ne po bëjmë për treguar vërtet që Shqipëria meriton të jetë një vend i mirë, me parametra të mirë, me standarde të mira, por edhe me jetesë lumtur dhe të kënaqshme në një farë mënyrë brenda standardeve. Natyrisht. Duhet të kënaqim të dy, dhe turistët që vinë, po dhe vendas. Duhet të krijohet simbiozë, duhet të jenë të dyja palët të kënaqura dhe të balancuara. Ne kemi në gjenezën edhe në gjakun tonë që pritjen dhe ajo që ne përpiqemi gjithmonë të japim më të mirën për çdo që ftojmë apo e kemi pjesë, bëjmë pjesë të familjes apo të mjedisit ton. Po të mos jetë kjo një sakrificë, të jetë diçka që ta bëjmë si diçka që na vjen natyrshëm dhe na sjell përfitimet e veta. Dhe kjo është nëpërmjet turizmit dhe duhet nëpërmjet një turizmi të qëndrueshëm, siç e përmendëm. Unë sa herë diskutoj termin turist, mbi të gjitha mendoj veten si turist të brendshëm në Shqipëri. Ne duam të jemi turistë jashtë, por harrojmë ndonjëherë që ne jemi turistët e parë të vendit tonë. Ndaj prandaj na lind në një farë mënyrë kjo detyrë humane dhe civile që të parët si shembull duhet ta japim punën vet të qenurit turist, të sjellurit si të till, vetë mos mendojmë gjithmonë që do vijë ai turisti tjetër dhe ai gjej këtë gjë që do të bëhet vet apo këtë mjedis do të bëhet vet. Kështu i takon të gjithë strukturave, të gjithë njerëzve, të gjithë komponentëve dhe partnerëve që ta shohin si një mundësi të mirë të gjithë bashkë. Edhe shoqërisë që të funksionojë si një tërë, mos shofi gjithë secili veten si një aktor i veçuar, shtetin vetë, individin vetë, bizneset në vetë, ai turisti juajin vetë, duhet ta shohin gjithë pjesë e një komuniteti. Ka një moment të mirë dhe të jetë pozitiv bashkëpunimi që kemi me të gjitha programet dhe donatorët dhe projektet e huaja në fushën e turizmit. Dhe është për tu lavdëruar apo për tu vënë në dukje ky moment, sepse nëse më parë aktori apo bizneset private shkonin në një linjë paralele me strukturat shtetërore, qoftë edhe me donatorët të cilët përpiqen gjithmonë të krijojnë standardin, krijojnë trajnimet, gjitha mundësitë që jep turizmi pra për ta kthyer në një ekonomi të fuqishme, shihshin të gjithë si paralele, si universe paralele deri diku. Ndërkohë tani jemi ulur të gjithë bashkë, po e shohim të gjithë drejt një vizioni. Dhe kjo është gjë shumë e mirë. Kjo është mënyra e vetme, sepse nuk mund të presësh që do kemi donator gjatë gjithkohës që do merren me turizmin tonë. Nuk ka si të funksionojë donatori pa e lidhur. Nuk mund të presësh shteti të luajë rolin që duhet ta luajë biznesi, kështu që kjo bashkim është momenti i duhur që ka gjithmonë një plan dhe një vizion në të cilin ne duhet bashkohemi patjetër gjithë bashkë, qoftë në forca financiare, qoftë në forca njerëzore, sepse të pakt strategjike, ka plot. Strategjike që gjitha në vizion, në momentin që bashkohet vizioni, besoj pastaj është shumë e thjeshtë të bashkohen gjithë energjitë e tjera, qoftë njerëzore apo të kapitaleve. Dhe kjo u ndje besoj edhe në prezantimin ton në ITB të Berlinit. Ne shkuam me partner shumë prestigjioz siç janë Gazulli siç është Risi Albania, SIP, një program tjetër zviceran shumë i vlefshëm në Shqipëri dhe i atashuar prej vitash, sikurse kishim edhe Unionin e Shoqatave Turistike, të cilëve ju gjendëm dhe ishim në një farë mënyrë komplementonin njëri tjetrin përballë standave të njëri tjetrit.
teatrit ku plotësonim ofertën turistike, diversitetin. Si ishte interesi, se jam kurioz. Mund të them që ka qenë një nga standat që nga të gjithë shihet çapo ndodh. Duke sigurisht gjithmonë në një moment festiv apo në një moment celebrimi, por në fakt ishin të gjithë njerëzit që interesoheshin, sa për një ofertë malore, sa për një kërkesë tjetër që kishte lidhje me bizneset. Mendoj që sidomos edhe nga mediat e huaja, kemi pasur interesim të jashtëzakonshëm, i cili vazhdon ende marrim sot informacione nga partnerët tanë në Gjermani, që po vjen dhe pasqyrohet në një mënyrë. Kemi larmishmëri produktesh, kemi larmishmëri mundësish të zhvillimit turizmit. Tenda zyrtare e Shqipërisë e paraqiti Shqipërinë se destinacion më vete, e prezantoi atë në një pikturë të madhe apo në një fotografi të madhe Shqipërinë se destinacion i ardhshëm i 2030-s. Ne duam që të arrijmë që të jemi kampionët e Ballkanit për 2030-ën, po kampion mbi gjitha në cilësitë e standarde, jo vetëm në sasi apo në volum. Është punë, është punë, sfida ka plot. Absolutisht, po, është nevojshme që ne të jemi të qartë edhe në mënyrën se ku duam të arrim pikat tona të forta, në numër, në të ardhurat apo në standarde menaxhim dhe pritje të mirë. Natyrisht. Pra duket sikur jemi duke ecur me hapa të vegjël, por të sigurt sigur, përpara. Të sigurt, na shpreh bukur. E shohim ndjeshëm ndryshimin me dje dhe sot. Absolutisht. Dhe jemi optimist për atë që na pret. Po, dhe do të jemi koshient që disa prej vendeve të rëndësishme që janë edhe komshin tan, po themi në rajon, konkurrent, patjetër, mund të themi që në vitet të caktuara kanë pasur një zhvillim të jashtëzakonshëm të fluksit turistik dhe në momentet e caktuara kanë pasur edhe po një rënje të dukshme. Natyrisht. Të turizmit. Duam që ne të mos pësojmë ose të mos shkojmë ato gabime që kanë bërë. Le të mësojmë nga gabimet e tyre. Jemi gjithmonë të idesë që fluksi nuk duhet të jetë patjetër kaq në rritje, por duhet të jetë gjithmonë edhe më konstant, por të jetë i qëndrueshëm dhe të rikthejmë këtë shtatë që funditës. Është vërtet. Është dëshmëria, ajo që kërkohet. Është nevojshme. Ju duroj shumë faleminderit. Ishte kënaqësi e veçantë. Nuk do ta mbyllja këtu. Ashtu ë? Dakor. Sepse ju ftova në festën tonë. Po pak më parë, në fakt festa përfaqëson një moment të jetë veçantë për festa ne jemi gati gjithmonë. Festa është akronimi i 5 keywordsëve o 5 fjalëve më të rëndësishme që sot po fliten edhe artikulohen në çdo moment të turizmit, në çdo takim, në çdo forum, në çdo kongres, që është Forum of Environment, Sustainable Environment Tourism in Albania. Akronimi i gjitha këtyre fjalëve kryesore që janë si keywords në strategjitë e turizmit përbëjnë festën, sepse Shqipërinë e kemi parë gjithmonë si një moment ku ka diell, ku ka shi, ku ka mal, ku ka det, ku ofrojmë produkte dhe gjithçka, në shije, në vlera, në aromë, në gjithçka që do të mundemi. Fantastike. Kur do të mbahet forumi? Festa do të mbahet nga data 3 në datën 5 në Pallatin e Kongresëve. Okay. Garantojmë. Festa do vazhdoj. Festa do vazhdoj dhe për te dhe rezonancën do ta ketë shumë kohë më pas, por ju garantoj. Kemi prezencën e personaliteteve të larta globale, përfaqësuesit më të lartë UNWTO-s, Organizatës Botërore të Turizmit, komisionerëve dhe njerëzve që zhvillojnë politikën europiane të turizmit të qëndrueshëm dhe atij mjedisor, dhe të tjerë personalitete, ministra të rajonit. Do t'jemi pranishëm në këtë forum. Do t'jemi pranishëm atje dhe në çdo panel, pasaj specifikisht me tema të caktuara, ka njerëz që vërtet në veprimtarinë e tyre, profesionet e tyre janë njerëz lider, themi, apo mjaft të rëndësishëm janë personalitete të cilët do t'i japin data. Duket një event gjigante për ditës vërtetës, nga pikpamja e zhvillimit të turizmit apo promovimit edhe turizmit. Është e vërtet, ky është një nga ato tjetër magnet për vëmendje. Pikërisht, këtë doja të përforcoja që sikurse ja u shpreva edhe më parë, në të gjitha nivelet po punohet dhe ky është një tjetër mision i ynit që Shqipëria të kthehet në një pikë takimi për konferencat e turizmit, sepse edhe kjo është një në përgjithësi për takimet e konferencave, është një ardhur dhe një fokus i vëmendshëm për vendet që po punojnë tani në këtë drejtim. Patjetër. Prandaj u thash që turizmi përfshin një larmitet të eventeve që sot përbëjnë. Është një lloj sinergjie, ëh. Është një lloj sinergjie, po arma në konferenca dhe turizmi konferencave është një nga është treg. Pikat kryesore është një treg jashtëzakonshëm. Edhe ne ndoshta nuk e kemi shfryzuar aq sa duhet, ëh. Dhe në momentin që ata do të vinë, nesër do të vinë me familjet e tyre, me miqtë e tyre, do shkojnë ta dhe rrit atë mundësinë e turizmit gjithvjetor. Krijon, gjithmonë një val tjetër pastaj të interesit të asaj që ata do të marrin nga Shqipëria.
Interesante. Ju urojm shumë suksese në këtë iniciativë, ju duket që do jetë një promotore e jashtëzakonshme turizmit vendas. Edhe na prisin fest. Ne ju presim dhe besoj që edhe ata që na dëgjojnë. Do të jeni pjesë e festës me ne është. Faleminderit juve, ishit të veçantë. Faleminderit juve për kohën edhe për këtë bisedë shumë të këndshme, e cila në fakt na shërben gjithë. Turizmi është armja, pse jo? Pse mos sa shfrytëzojmë ato benefite që na ka dhënë Zoti? Ti shfrytëzojmë. Është ajo që ju thash, kur flasim tani për turizëm, flasim për gjithçka. Patjetër. Faleminderit. Faleminderit. Mirë, atëherë do të vazhdojmë me të tjera të ftuara në këtë moment, apo jo Koli? Tjetër, kemi kënaqësinë, kemi ne dy përfaqësuese të gëzës. Flasim sërish për turizmin, flasim sërish për këtë sferë, jo vetëm shoqërisë shqiptare, po edhe të sektorit ekonomik. Kam kënaqësinë të kem mes nesh zonjën Dhurata Gazulli, këshilltar për turizmin në projektin SRD, zhvillimi i qëndrueshëm rural pranë gëzës. Kënaqësia ime. Vlen theksohet se keni një përvojë 17 vjeçare, që është jo pak. Ndërsa nga ana tjetër kemi zonjën Sofjola Kotelli, lider Tourism Component, SRD sërish pranë GIZ. Faleminderit që jeni me ne të dyja. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Faleminderit që e pranuat. Është kënaqësi e jona të kemi mes nesh. Kemi vendosur që këtë hapësirë në fakt, sikurse nisëm edhe në fillim të episodit, t'ia dedikojmë turizmit. Shembujve pozitiv. Exact. Në turizëm, shembuj pozitiv në të gjitha fushat. Exact. Kjo është motoja e programit. Meqense po flasim për turizmin, nga shumë aktorë të fushës ekonomike në Shqipëri sipërmarrëse të tjerë shihet si perspektiva nga pikpamja e investimeve, aty mendohet që do jetë pak të ardhmë. Nga kolonat e zhvillimit ekonomik të vendit në vazhdimsi. Pikërisht. Zonja Gazulli, po e nisme ju, po e drejtojmë Dhurata. Okej, okay, me qenë se jemi në podcast. Më mirë Dhurata. Flasim pak mbi diversifikimin e ofertës turistike. E kombinuar me art, kultur, sport, duke përshtatur edhe me argëtimin dhe traditën lokale. A ka në fakt një kombinim të tillë? Ka një paketë të tillë Shqipëria që je? Sikurse ju e përmendët, turizmi është një nga sektorët që kthehet në sektorin kyç të GDP-s në Shqipëri. Patjetër që sektori i turizmit është duke u zhvilluar nga dita në ditë. Ajo që ne preferojmë si GIZ është që të bëjmë diversifikimin e ofertës turistike në Shqipëri. A ka produkte turistike që janë diversifikuara, a ka modele të tashmë që janë të zhvilluara, që janë diversifikuara? Patjetër që ka. Një nga këto është South Outdoor Festival, një shembull që po e marrin dhe jemi duke punuar tashmë, jemi duke mbështetur edhe për këtë. Në rritje, vit pas viti, është një produkt që ka shtuar, nuk ka mbetur në vend aty ku ka filluar, por duhet të thënë që pak nga perspektiva e dikujt që është nga jashtë, duket që është diçka që punohet në vazhdimsi, investohet edhe impenjohen për të arritur vit mbas vit. Nuk e di. Është shumë vërtet kjo që thatë ju, un jam shumë e kënaqur që ju e njihni si produkt. Nuk është diçka që po e dëgjoni për herë të parë. Patjetër është një produkt i cili ka ardhur duke u rritur nga viti në vit. Është një produkt i cili ka si qëllim të promovojë gjithë qarkun e jugut, nga Vlora deri në Konispol. Është një produkt i cili pretendon që të zgjerojë sezonin turistik, të mos kemi një turizëm në jug vetëm për plazh, por të kemi një turizëm për të bërë gjithë aktivitetet sportive që mund të zhvillojmë në jug, të shijojmë kulturën, historinë e jugut, traditën, kulinarinë, çdo gjë gjatë këtyre ditëve që zgjat ky festival. Edicioni radhës po troket. Ta themi edhe këtë tani. Po, do ta themi edhe këtë. 25 deri në 28 maj. Është hapur. Ka filluar shitja e biletave në fakt dhe ne kemi filluar punën. Ekipi që merret tashmë me organizimin e festivalit, ne si GIZ bëjmë një mbështetje sepse jemi duke bërë një exit strategy. GIZ-i nuk preferon që çdo vit të jetë në lid të festivalit, po jemi duke tërhequr nga viti në vit. Po jemi shumë krenar që grupi të cilin e kemi ngritur, e kemi krijuar, po e çon përpara akoma dhe më fuqishëm South Outdoor Festival. Fantastike. 25 deri 28 maj. Pra rritës njën, e quatë në shkallë universitet. Tash është universiteti. Por në faktu nuk duhet të ndalesha vetëm dhe South Outdoor Festival, sepse GIZ-i ka krijuar një sër aktivitetesh të tjera të diversifikuara në destinacionet të ndryshme të Shqipërisë. Mund South Outdoor... më një të tillë, se do ishte interesante dhe për ata që na dëgjojnë. Meqen se vera është afër, po. Një pjesë e produkteve janë produkte që janë rajonale vetëm në Shqipëri, për shembull mund të përmendim shtigjet që kemi në destinacionin e Malsisë Madhe. Atje kishte shtigje ecje malore. Po pse edhe ke ato shtigjet ka investuar GIZ-ja? Po, interesante. Atëherë ne bëm një rikualifikim të shtigjeve para dy viteve. Përveç rikualifikimit të shtigjeve, shtuam dhe disa produkte të reja turistike, në mënyrë që njerëzit kur shkojnë në Malsitë Madhe të mos shkojnë tashmë vetëm për të fjetur një natë, të bëjnë një ecje malore dhe të kthehen, por të kenë mundësi që të shtojnë qëndrimin në këtë zonë. Kështu kemi bërë një diversifikim të ofertës turistike për destinacionin e Kelmendit.
shtetit. Ka nisur edhe nisma nga bizneset lokale të zonës, pasi këto biznese tashmë e kanë parë benefitin dhe kanë krijuar produkte të tjera dhe kanë akoma më tepër diversifikuar ofertën turistike. Do doja shumë ti përmendje. Ai zonë është rivitalizuar veçanërisht 5-6 vitet e fundit, nëse mund të them. Ne kemi krijuar modelin e thethit, ëh. Modeli i thethit tashmë nuk besoj që ka njëri në Shqipëri që nuk e njeh modelin e thethit, se ku ishte dhe ku është tashmë dhe numri turistëve që shkojnë atje çdo vit dhe donim të fokusoheshim në një zonë tjetër. Dhe për mua personalisht, Malësia e Madhe është një nga zonat më të preferuara në Shqipëri. Mendoj që është akoma e paprishur dhe akoma e pambingarkuar me turist, por gjithsesi ndoshta ky ndërtimi i këtij modeli që e përmendët edhe në zhvillimin e modelit në destinacione të tjera mundet shumë mirë që të ndihmojë edhe në balancimin e ngarkesës ndërmjet destinacioneve. Kjo ishte një nga qëllimet. Shpesh herë ndodh që një destinacion bëhet shumë in, shumë në mod për momentin, por jo gjithmonë është pozitive në sensin që mund mbingarkohet dhe mund të krijojë edhe lodhje të turistëve, sidomos atyre vendas që supozohet që destinacionet e vend ti vizitojnë her pas herë, jo vetëm një herë. Kjo ka qenë pikërisht arsyeja pse gjatë periudhës së SRD1-shit, ne aktualisht jemi në një fazë të dytë, ne jemi fokusuar në zhvillimin e produkteve turistike për të bërë një rishpërndarje të turistëve. Me që po flasim për këtë zonë, sepse shteti interesante, unë preferoj shpesh ta cilësoj si një zonë akoma pa eksploruar në gjithë potencialin që ajo ka. Do duhet të përshija dhe Shqipëria është e pa eksploruar Sofjola, për potencialin që ka. Tek ty do drejtohesha, në fakt të bëjmë një kombinim se folëm pak për këtë paketën, po ndërkohë edhe ju keni një përvojë pune për gati 15 vjetësh në turizëm dhe agrikulturë. Tani si e shikoni zhvillimin e agrikulturës në këtë zonë? Turistik. Po patjetër, a përfaqëson kjo një potencial edhe kjo në këtë drejtim të pashfrytëzuar ashtu siç duhet? Patjetër, ne jemi në fakt projekti i zhvillimit të qëndrueshëm rural dhe kemi identifikuar një paketë të plot projektesh në fushën e turizmit si një mënyrë e diversifikimit ekonomik dhe në zonat rurale. Dhe përveç aktiviteteve bujqësore, është turizmi ai që mund t'ju përgjigjet nevojave ekonomike apo të sjell mundësi për të rigjallëruar jetën ekonomike në zonat rurale. Ka interes nga ata që janë vendalit, po themi, për të përfituar nga këto projekte, nga këto mbështetje që jepen. Jo vetëm që ka interes, por ata kanë qenë edhe nxitja. Nëse ne do të flasim për sektorin e agroturizmit, për shembull, që është një sektor tipik që lidh gjithë pjesën e bujqësisë me turizmin, në fakt gjithë iniciativat kanë filluar pikërisht nga sektori biznesit. Ishte sektori biznesit, pionierët e parë të agroturizmit në Shqipëri, ata që në fakt tërhoqën vëmendjen e qeverisë në vitin 2018 për të iniciuar gjithë pjesën e legjislacionit, për të ndërmarrë skema të ndryshme edhe financimi për sektorin e agroturizmit dhe për të bërë më pas edhe projekte të dizenjuara në këtë drejtim. Në vitin 2019 fillon projekti zhvillimit të qëndrueshëm rural me një fokus të veçantë edhe tek agroturizmi dhe jo vetëm që ka patur interes, por ky është një nga sektorët me rritjen më të madhe për sa i takon pjesës të turizmit në fshat. Sepse flasim për 5 ferma agroturistike para rreth 5-6 viteve dhe sot numërojmë rreth 200 ferma agroturistike anë mbash Shqipërisë nga veriu në jug. Dhe tashmë besoj është edhe më shumë momenti të synojmë drejt cilësisë, drejt formalizimit, drejt garantimit të cilësisë, edhe ndoshta për të përmendur pak sa mendojnë që po bëhet apo bëhet mjaftueshëm nga qeveria qendrore, qeveria vendore apo aktorë të tjerë në çështjen e autenticitetit të këtyre produkteve, pra regjistrimit si marka, si produkte vendase të certifikuara, sepse në fund ditës turisti që vjen kërkon një eksperiencë autentike, nuk kërkon të gjej ato produkte të cilat mund t'i gjejnë në supermarketin e shtëpisë tij. Të dalim botë me një treg autentik, si thotë Holi, interesante. Në fakt është pikërisht kombinimi i gjithë aktorëve që ju përmendët, kombinimi i qeverisjes qendrore, qeverisjes lokale, donatorëve dhe biznesit që mund të arrijnë në suksesin dhe në zhvillimin e plot të një produkti. Fatmirësisht kam patur eksperiencën që të punoj me turizmin në të gjitha këto halka, pra si në pjesën e qeverisjes vendore, si në pjesën e qeverisjes në nivel lokal, e qeveritar, më pas dhe në donatorët. Dhe pa diskutim që secili luan rolin e vet. Nëse qeverisja qendrore vendos kornizat legjislative dhe jep vizionin e qartë, është qeverisja lokale ajo që ndihmon në nxitjen dhe në krijimin e markave dhe produkteve lokale, janë donatorët ata që mund sjellin eksperiencën, dhe mund të punojnë shumë dhe në drejtimin e ngritjes të cilësisë. Për shembull, konkretisht me projektin SRD në fushën e agroturizmit dhe lidhjes me produkteve lokale për certifikimin dhe për përmirësimin e cilësisë të produkteve në zonat turistike. Në fushën e lidhjes të produkteve lokale me agroturizmin apo me strukturat e tjera turistike, ne jo vetëm që kemi punuar gjatë 4 viteve të kaluara dhe po vijojmë të punojmë me certifikimin, kemi ndërtuar modelet e para të produkteve të cilësisë që mbajnë markën shqiptare, të cilat janë produkte të origjinës, që janë identifikuar bazuar mbi kritere të mirë përcaktuara. Kemi asistuar ministrin me legjislacionin, ngritjen e komisionit dhe sot kemi
4 produktet e para të certifikuara në treg dhe shumë të tjera që do të ndjekin sërish rrugën e produkteve made in Albania. Këto janë produktet kryesore të cilat do të shkojnë tek agroturizmet apo struktura turistike. Nga ana tjetër jemi duke rregulluar gjithë kornizën ligjore të lidhjes mes këtyre produsëve të vegjël lokal dhe agroturizmeve apo strukturave turistike. Nga ana tjetër ka shumë për të bërë dhe në fushën e shërbimeve. Vetëm gjatë pjesës së parë të programit të projektit në 4 vitet e kaluara, kemi zhvilluar një sër paketash që kishin të bënin me rritjen e standardeve të shërbimit në agroturizme apo struktura turistike, që kishin të bënin me rritjen e aftësive të stafit për sa i takon gjuhëve tuaja apo marketimit online dhe të tjera dhe shumë punë janë sërish për të bërë. Për shembull tani shumë shpejt do të filloj me Ministrinë e Turizmit një program për të hartuar manualet e mënyrës se si agroturizmet duhet të operojnë në treg, që nga recepsioni, që nga ferma si duhet të jetë, që nga pjesa e peizazhit të kopshteve të agroturizmeve apo çdo lloj gjëje tjetër që ndikon në fund të fundit në përmirësimin e këtij produkti dhe oferte turistike. Të të pyes shkurtimisht, si është implementimi, faza e implementimit, sepse këto janë disa standarde dhe disa kritere që kanë përshtypjen duhet ndiqen hap pas hapi dhe nga subjektet vet që të implementojnë. Sa vështirësi ka kjo? Shumë faleminderit që ma bëre këtë pyetje, se gjithë sekreti i projektit tonë në vim është në angazhimin e bizneseve për të përzgjedhur gjërat që ne do të implementojmë dhe si ato do të përshkallëzohen më tej. Së bashku me ta, ne do të identifikojmë gjërat të cilat realisht ata kanë nevojë dhe do të përdorim mekanizmin e bashkëfinancimit në mënyrë që ajo të mbetet e qëndrueshme. Do të pilotohen në grupe të ndryshme agroturizmesh, modele të ndryshme për sa i takon paketës së standardeve apo dhe të çdo lloj pakete tjetër dhe nëse vërtet ndryrja që ne kemi bër ka treguar që ka një vizibilitet ekonomik, atëherë ne do të vijojmë me dy vitet e fundit të projektit 2025-2026 me mënyra të përshkallëzimit të qasjeve që kanë rezultuar të suksesshme. Ne besojmë se pa angazhimin e vetë sektorit të biznesit, asgjë nuk do të jetë e qëndrueshme. Dhe tek agroturizmi kemi dhe një shans më tepër sepse kemi krijuar shoqatën e agroturizmit shqiptar, kemi mbështetur krijimin sepse në fakt ka qenë iniciativa e tyre, pasi sa do të themi që është e domosdoshme të organizohen, nëse nuk vjen prej tyre, asgjë nuk do të qëndrojë deri në fund. Kështu që me kërkesën e 12 bizneseve agroturistike, ne kemi mbështetur këtë iniciativë dhe sot kemi një shoqatë që mund të them është në hapat e parë dhe ka nevojë për mbështetje, po ka 73 antar, të cilët janë bërë aktiv dhe pjesë edhe e tryezave të rëndësishme të politikëbërjes për sa i përket sektorit të agroturizmit në Shqipëri. Sa ju e keni prekur dhe parë deri tani. Sa do thoni që janë ndërgjeshëm këto biznese, pra këto agrobiznese që ky nuk është një biznes i numrave, i masave, po i cilësisë. Ata janë më të ndërgjegjësuar më tepër se të gjithë. Ata janë biznese që kanë kuptuar se duhet të investojnë te cilësia, te produkti, te diversifikimi i ofertës, tek lidhja me produktet e tjera turistike, tek lidhja me produktet lokale, sepse është më e rëndësishme ta shesësh si duhet dhe me çmimin e dur ofertën turistike, sesa le ta themi shumë edhe për lum nëse përdorim atë shprehjen tonë. Dhe me thënë të drejtën, ata janë ndërgjegjësuar shumë në këtë drejtim. Para se të vija këtu, kishim një takim me një tur operator amerikan i interesuar për të qenë tek agroturizmet shqiptare, pra për të filluar për të shitur paketën e agroturizmeve shqiptare dhe gjithë diskutimi tek 12 agroturizmet që ajo vizitoi gjatë turit, bisedat kishin të bënin vetëm me standardet, cilësinë, ato çka ata duhet të arrijnë edhe vetë të investojnë në mënyrë që të treqin tregun potencial i cili dhe mund të jap tek ata shpërblimin e dur për punën e tyre. Në fund të fundit të shesësh traditën, mikpritjen, kulinarinë që janë tre faktorët kryesorë të zhvillimit të agroturizmit, duhet i vësh dhe çmimin e dur dhe unë jam shumë e gëzuar që ata kanë filluar ta kuptojnë këtë. Fantastike. Folëm për agroturizmin, po e cekëm pak edhe në fillim bisedës çështjen e destinacioneve, çështjen e promovimit të destinacioneve. Çfarë po bëhet në këtë drejtim? Zhvillimi i modelit menaxhimit destinacioneve është ai orientimi strategjik në fakt, i cili do synohet që të shtyhet industria e turizmit në vend. Çfarë mund të themi më shumë për këtë? DMO-t ose siç i quajmë në Shqip, organizata e menaxhimit destinacionit, janë organizata që në fakt ne kemi tentuar si GIZ prej shumë vitesh që ti pilotojmë në Shqipëri. Në vende të ndryshme të botës ka modele të ndryshme për sa i përket këtyre organizatave si struktura. Ka organizata që janë komplet private, që janë në vende të zhvilluara europiane dhe funksionojnë më së miri, ka organizata përsëri në vende shumë të zhvilluara europiane që janë komplet shtetërore dhe ka organizata në vende si Shqipëria apo pak më të zhvilluara se Shqipëria që janë modeli PPP, public dhe private.
Ne kemi tentuar prej shumë vitesh në fakt për pilotimin e këtyre organizatave, kemi bashkëpunuar shumë me nivelin lokal, me nivelin rajonal, me nivelin qendror dhe mbi të gjitha me sektorin privat, sepse patjetër është sektori privat ai që është çelësi kur bëhet fjalë për sektorin e turizmit. Ata janë gjithmonë që ecin pak më shpejt se sa çecin instancat shtetërore. Në fakt nuk kemi qenë shumë të suksesshëm, neve preferojmë gjithmonë që të jemi shumë të suksesshëm si GIZ, por nuk kemi qenë shumë të suksesshëm sepse ka munguar baza ligjore. Aktualisht flasim jemi duke punuar dhe bashkëpunuar me Ministrinë e Turizmit të Mjedisit për të draftuar bazën ligjore për sa I përket organizatave të menaxhimit destinacionit. Po çfarë bëjnë këto organizata dhe pse janë të nevojshme? Unë mendoj personalisht me sa I kam parë jo vetëm dhe tentuar mbështetjen për krimin e tyre në Shqipëri, por dhe modelet e ndryshme që kanë parë në vende të ndryshme të botës. Këto organizata, këto struktura janë një mas për zhvillimin e qëndrueshëm të turizmit në një destinacion. Pak më parë folëm që turizmi është eksperiencë. Kur vjen një turist, ai s'do ta di se kush e menaxhon destinacionin. Ai do të përjetoj një eksperiencë. Por në mënyrë që popullsia lokale që kemi ne në destinacionet e ndryshme të përfitojë më shumë, hapi numër 2 është mbajtja e këtij turisti sa më gjatë dhe dhënia e këtij turisti një eksperiencë unike, në mënyrë që ai kur të kthehet mbrapsht, të flasim mirë për këtë destinacion, por gjithashtu të na sillë edhe të tjerë, përveç të vitëve. Të gjitha këto bëhen me një turizëm të qëndrueshëm brenda një destinacioni. Jan pikërisht këto struktura dhe këto organizata që merren me zhvillimin e produktit turistik, diversifikimin e produktit turistik brenda një destinacioni, merren me rritjen e kapaciteteve lokale brenda një destinacioni dhe merren me marketingin. Jan këto organizata që promotor janë promotor të destinacioneve po I quajmë. Eksakt, nuk janë vetëm promotor, sepse nuk merren vetëm me pjesën e marketingit, nxisin zhvillimin e zonës. Nxisin zhvillimin e zonës, zhvillimin në drejtim të duhur dhe janë pikërisht këto organizata që janë nyje midis sektorit privat dhe qeverisjes. Nuk flasim vetëm për qeverisjen lokale, sepse në rastin më të mirë qeverisja lokale dhe ajo rajonale duhet të jenë pjesë e këtyre organizatave, po bëhet fjalë me strategjitë që ndodhin dhe me politikbërjen që ndodhin në qeverisjen qendrore. Domethënë ky është çelësi I suksesit dhe unë mendoj që jemi në një moment me këtë zhvillim që kemi të turizmit në vend që një nga hapat që duhet bëjmë është patjetër ngritja, hartimi një baze ligjore për të pasur funksionale këto lloj organizatash në vend. Tash më do të thoya që ka një eksperiencë më parshme, siç është ajo e Fondacionit Shqiptar Amerikan për Zhvillim me zona TID dhe BID, që është një pra një rrugë disi e shtruar ku mbi këtë mund të ndërtohet më tepër organizatat ngjashme që menaxhojnë destinacione të tipologjive të ndryshme. Fondi Amerikano-Shqiptar I Zhvillimit ka qenë një nga partnerët tan, sepse ky diskutim për dëmot ka disa vite dhe jemi konsultuar shumë afër me Fondin Amerikano-Shqiptar për të parë rrugën që ju keni ndjekur me krijimin e TID-eve dhe BID-eve. Kemi marrë dhe bazën ligjore që ju keni ndjekur dhe ky është pikërisht ai momenti që jemi duke ripar për shtatjen e një baze ligjore sepse nuk mund të jetë e njëjtë. Jo, është e pamundur që të jetë e njëjtë. Edhe nga përmasat kam përshtypjen që po flasim për të tjera përmasa, domethënë në rastin e BID-i menaxhon një zonë, ndërkohë që këtu flasim për një destinacion. Exact. Një destinacion mund të quhet një qark dhe që të funksionojë më mirë në këndvështrimin e një produkti turistik, duhet të jetë një qark dhe pra, duhet të lidhë disa bashki. Hap I radhës natyral, pra nga TID-et, zona caktuara brenda një qyteti apo një fshati, po themi, kalohet në një zonë më të madhe, më makro. Në nivel më makro, po, sakt. Dhe shef zhvillimin në nivel më makro. Domethënë disa destinacione të ndryshme të lidhura bashkë në një ambrell. Shiko, ka disa po, organizata. Ka një plan që po hartohet aktualisht për menaxhimin e destinacioneve, janë përcaktuar disa destinacione si zona e Gjirokastrës apo e Beratit, në mos gabojmë. Në fakt ministria është duke rishikuar ligjin e turizmit dhe këtu jemi në diskutime për të futur edhe nocionin për destinacione turistike, menaxhimin e destinacioneve turistike. Ndërlidhet edhe me aktet nënligjore etj. Eksakt. Kjo do ketë disa akte nënligjore ku do specifikohen më tepër detyrat specifike të këtyre organizatave dhe se do të bëhet ndarja dhe më mirë. Kështu që jemi akoma në proces. Po në rrugën e dur. Në rrugën e dur. Shumë punë, ajo shumë punë, shumë gjëra që punë, shumë punë akoma për të bërë. Eksakt, po është fantastike ë kur dëgjon domethënë për perspektivën turistike të Shqipërisë çapo bëhet se ku do shkojmë si lësh hapi radhës të bën optimist për jetës vërtetës. Në fakt Gizë është edhe një mbështetës prej shumë vitesh.
turizmit aktiv, le të themi, turizmit outdoor, jashtë, jetës aktive nëpërmjet turizmit. Kush është qasja juaj për në vim, cilat janë planet? Gizi në fakt se folën fillim për South Outdoor Festival. Do ta them për mundi të ishte se është vetëm njëri ka shumë për ty. Gizi Dhurata e tha është ai që ka krijuar destinacionin e thethit, ka filluar të promovoj hiking kur ngjitjet në mal, që të shpreh me terminologjinë në shqip. Hiking se tani hiking i quajnë gjithë. Ne quajmë gjithë, kjo s'kemi problem. Ndoshta kur të tjerët nuk e bënin dhe ishin vetëm klientët e huaj, ndërkombëtarët ata që e preferonin. Atje ku unë dua të ndalem është që qasja në vim është që për produkte të cilat Gizi i ka zhvilluar shumë, siç është për shembull hiking, gjatë këtyre 4 viteve në vim ne duam ta shohim 360 gradë produktin. Kjo do të thotë që do të punojmë ngushtësisht dhe kemi filluar punën me Ministrinë e Turizmit dhe Mjedisit për legjislacionin lidhur me hiking, përfshirjen e nocionit për hiking në ligjin e turizmit, përgatitjen e kushteve dhe kritereve apo të manualit ligjor për sa i takon mirëmbajtjes së shtigjeve, sepse mirë që zhvillohen shtigjet, po kush i mirëmban? Kush është përgjegjës? Duhet teorikisht duhet të ketë një licencim për shënjimin pikërisht. Nga ana tjetër, guida është një tjetër çështje që e kemi në diskutim. Jemi duke folur me tur operator të ndryshëm, jemi në diskutim me ministrinë, jemi në diskutim me institucionet e akredituara nga ministria, të cilët licencojnë guidat për të gjetur një gjuhë të përbashkët dhe për të ndërtuar së bashku rrugën e duhur afatgjat, jo zgjidhje afatshkurtra. Nga ana tjetër do të vazhdoj sigurisht dhe promovimi i këtij produkti edhe në tregun ndërkombëtar, në revistat dhe gazetat më të njohura. Përveç hiking, kemi pasur suksese aty. Kemi pasur. Besoj vetë fakti që sot jemi në këtë moment që synohet formalizimi më tejshëm, përgatitja ligjeve, akteve, apo rregullore të ndryshme që rregullojnë këtë aktivitet, tregon se ka arritur në një moment të tillë zhvillimit mjaftueshëm, që ka marrë një volum të tillë ky lloj aktiviteti, sa është e nevojshme që të kalojmë në fazën tjetër. Eksaktësisht. Pra ky është vetë një indikator i suksesit. Eksakt, dhe për hiking, që është një produkt i zhvilluar dhe i promovuar prekosh, ka ardhur momenti që gjithçka të rregullohet siç e thash 360 gradë. Por ndërkohë Gizi ka filluar që të promovojë dhe të pështesë tur operator që zhvillojnë edhe produkte të tjera, siç janë ciklizmi, sepse më vjen të gjitha anglisht, climbing apo kacavjerja, të cilat duam gjithashtu të jenë promovuara jo vetëm në tregun ndërkombëtar, por edhe në atë lokal, që të vi momenti që dhe ato të rregullohen si duhet. Mi, e di për çfarë nuk folëm për aftësitë edhe hospitalizimin, për akomodimin, se unë e thash anglisht gjysmë shqip, po për akomodim. Nuk do rin gjithë në çadër. Eksakt. Po për këtë ku jemi? Kam përshtypjen që flitet për turizëm, po të gjithë qahen për mungesën e këtyre kushteve që duhet kanë turistët. Flas nga pikpamja e akomodimit. Në fakt, për pjesën e aftësive në sektorin e turizmit, unë nuk do ta lija vetëm tek pjesa e akomodimit. Është më tepër se kaq. Domethënë, sektori i turizmit ka, folëm këtu për guidat lokale, dhe ky është një profesion në sektorin e turizmit. Ai që gatuan në një guest house, ai që pret miq në një guest house, janë një pjesë elementësh ose funksionesh të cilat janë profesione në sektorin e turizmit. A ka sfida? Sfida ka. Sa të duash. Mendoja që deri para pak kohësh, mendoja që këto sfida ishin më të theksuara në Shqipëri, por vjet re që është një lëvizje globale dhe mungesë globale e stafit në sektorin e turizmit. Nuk është vetëm në Shqipëri. Në gjithë sektorët. Jo vetëm. Sidomos në sektorin e turizmit, sepse në Shqipëri ajo çfarë mungon është që të gjithë e shohin turizmin si një punësim sezonal. E shohin turizmin të shkojmë punojmë 3 muaj në plazh dhe kaq. Jo, nuk duhet. Është një mendësi që duhet ndryshojmë. Eksakt. Dhe këtu ndoshta ka nevojë që të bëhen fushata ndërgjegjësimi masive tek të rinj që ta shohin turizmin, sektorin e turizmit si një profesion i cili mund të jetë gjithvjetor. Ta shohin sektorin e turizmit si një profesion të cilin ti mund të rritesh profesionalisht dhe në karrierë. Domethënë kjo është një nga fazat e para, ajo çfarë unë do të sugjeroja si hap për të ndërmarr. Hapi numër 2 është për ata që janë të punësuar në sektorin e turizmit. Ka plot përfaqësues sektori privat që vinë kanë edhe thotë ne i trajnojmë, i punsojmë ata na ikin në Gjermani. Po, ndodh, është e vërtetë që ndodh. Po çfarë mund të bëhet që ti mbajmë? Ka nevojë për rikualifikim, ka nevojë për incentiva të ndryshme në mënyrë që këta njerëz që janë të punësuar të rrisin aftësit në pozicionet që kanë, sepse tregu ndryshon, kërkesa ndryshon, turisti vjen me kërkesa të reja, ne nuk ofrojmë më në tryezat tona ushqime siç i kemi ofruar shumë vite përpara. Është diversifikuar dhe mënyra se si ofrohet pjata. Pjata kryesore është ndryshe tashmë nga ajo që çfarë kemi ngrën vitin përpara, kështu që të gjitha këto duhen ripar. Patjetër që duhet një punë e jashtëzakonshme midis qeverisjes,
sektorit privat, në mënyrë që turisti që na vjen në Shqipëri të përjetojë atë eksperiencën e magjishme që ne duam të përjetojmë. Sidomos atë që përmend kualifikimi i stafit, rikualifikimi i stafit. Kto janë dy etapat. Nuk është diçka, duhet ta kuptojmë bizneset vetë në radh pa që nuk është diçka që e bëra një herë dhe tani un mbarova me kaq. Jo, njerëzit do lëvizin, nuk do e ndaloj asnjë biznes qarkullimin e njerëzve. Fatmirësisht kemi arrit ditës që të kemi lëvizjen e lirë të njerëzve dhe në shqiptarëve, domethënë, e më së fundi edhe të shqiptarëve të Kosovës, fatmirësisht në vendet e BE-s. Fatmirësisht ja kemi arritur kësaj dite mos ta shohim të si pengesë më të madhe. Nëse ti ta kalojmë bën si pjesë të planit tënd biznesit që un një herë në 2 vjet, një herë në 3 vjet, mbarësi të cikleve të biznesit tënd se për sa kohë ty të largohen, që ti do ta trajnosh dhe ta kualifikosh stafin dhe merr parasysh këtë gjë që në fillim ti nuk ke pastaj asnjë traumë në biznesin tënd sepse e ke parashikuar ti vazhdimisht merr të rinj që i bën po themi internship, meqense ishte edhe një nga temat e episodeve të mëparshme, i bën internshipin dhe ti ke këto si potencial nesër pas nesër kur punojësi aktual mund të largohet. Pra duhet ta shohin si një investim afatgjatë pjesën e punojësve dhe jo si një problem të momentit që më iku tani dhe duhet ta zëvendësoj. Në fakt kjo është shumë e bukur për ta thënë. Kjo që e përmendi Dhurata e përmend edhe ti. Jo vetëm rikualifikimi në punë edhe çdo gjë tjetër, por të mendosh, të investosh tek burimet njerëzore. 30 vjet kemi investuar tek hotelet, kemi investuar tek pajisjet, teknologjia shumë në modë po investohet, por nuk e kemi kuptuar akoma që investimi në fakt më i madh është tek burimet njerëzore. Dhe duhet të fillojë të ndryshojë ky mentalitet se ka ardhur koha realisht investohet te burimet njerëzore me kualifikim, me paga shumë të mira, me stimulim edhe me lidhje edhe me institucionet më të mira të arsimit dhe edukimit, kështu që kjo është një episodet kishim një të ftuar nga Deloitte dhe përmend termin burime njerëzore po talente. Po, shumë bukur. Njerëzit janë talente për për biznesin, për kompani. Në fakt brendet ndërkombëtare, burime, thjesht burime. Brendet ndërkombëtare, qoftë edhe këto që ne kemi në Shqipëri, e kanë të detyrueshme rikualifikimin e stafit. Çdo strukturë akomoduese, e cila është një brand, ka një standard të mirëfill për rikualifikimin e stafit dhe nuk e bën një herë në 2 vjet. E bën çdo 6 muaj dhe vijnë kontrollorët e brandit dhe të shohin çfarë trajnime i ke bërë stafit, si ka dalë stafi, si ka rezultuar nga trajnimi, të masën dhe performancën e stafit pas trajnimit. Franchise kanë detyrime kontraktore natyrisht. Këto janë detyrime dhe janë mast. Dhe kemi edhe një mungesë në fakt që ndoshta duhet të mësojmë në mënyrë të vështirë, nuk mësojmë dot lehtë. Eksakt. Ne duhet ta bëjmë psime që të bëjmë msime. Po është edhe mungesa e klasifikimit të hoteleve në Shqipëri. Kjo është mungesa kryesore që ne jemi në këtë pikë. Nëse ne do kemi një format për klasifikimin e hoteleve, 4 yje, 5 yje e të tjerë, ky është momenti që aty janë të gjitha kriteret dhe standardet. Duhet të thënë që nuk është aq e lehtë. Po kapacitetet e se kush do ta bëj, kapacitetet e shtetit janë të limituara. I nuk jemi ndër shtetet më të pasura, kështu që duhet më kuptu dhe pjesa që. Jo, e mirë kuptojmë patjetër këtë. Vet, besoj. Po do vi një moment që duhet të shkojmë drejt asaj. Është e nevojshme dhe duhet patjetër, duhet shkuar. Gjithsesi është pozitive, duke patur parasysh gjithë rrugtim, gjithë projekte, gjithë angazhim që është ndërmarrë jo vetëm nga institucionet qeverisëse, por edhe nga organizata vendase dhe ndërkombëtare për të promovuar turizmin, për ta çuar në një fazë tjetër, për të parë drejt turizmit si e ardhmja e zhvillimit ton. Kjo është fantastike. Gjithë këto projekte që janë tavolinë, fakt mbetet vetëm të shfrytëzohen nga gjithë ata që kanë interes, nga subjektet shfrytëzohen më shumë vetë bizneset që i kanë investuar sepse janë paratë të tyre. Nuk duhet të presin të vijë ADF apo të vijë Gizi apo dikush tjetër për të çuar biznesin e tyre në një stat tjetër. Duhet jenë ata të parët që duhet kërkojnë, që duhet sjellin propozime, edhe duhet të bëjnë presion tek qeveria, tek qeverisja lokale apo qendrore dhe organizatat e tjera. Duhet të formalizojnë organizimet e tyre në formën e organizatave, sepse vetëm kështu mund të ndërtojnë standarde. Nuk mund të ndërtoj standard një biznesi vetëm në një vend, sado i fuqishëm të jetë ai biznes, ales do jetë një biznes që kontrollon vetë shtetin që asnjë nuk e do këtë. Duhet të krijojnë organizata nëpërmjet cilave të çojnë përpara agendat për zhvillimin afatgjatë të këtyre bizneseve. Megjithatë jemi optimistë se gjitha pikat lidhen bashkë, pra zhvillimi produkteve, diversifikimi ofertës,
nxitja për menaxhimin e destinacioneve, promovimi, kuadri ligjor, janë gjitha pjesë të një puzzle-i që poqëse që ka arritur një nivel të zhvillimit. Poqëse vendosen të gjitha së bashku do të vi atje e pa diskutuar. Është proces, po puna e bërë është e jashtëzakonshme. Në 33 vjet është për të vërtetës vlen të thuhet dhe theksohet të nënvizohet, se shpeshherë e lëm pas dore këtë pjesën e jemi modest si popull. Unë preferoj ta them. Jemi kërkues. Kërkues, eksaktësisht. Në ajo shpreha që thot ministra Kumbaro, ne kemi folur vetëm 10 vjeçarin e fundit që flasim për turizëm, sepse nuk ekzistonte ky term më parë. Dhe kjo është e vërtetë. Duhet jemi realistë dhe me këmbë tokë. Vërtet kemi punuar në këto 33 vjet. Vetëm ai hoteli në qendër qytetit. Eksakt, atë njihnim. Ne kështu jemi rritur me këtë mendësi. Ishte diçka e rezervuar vetëm për tuaj. Dhe nuk e shihnim si potencial të ekonomisë, nuk e shihnim si motor të ekonomisë. Ka shumë zona në Shqipëri që kanë syt vetëm te sektori turizmit. Kështu që realisht është shumë e nevojshme angazhimi i sektorit privat, ata duhet të jenë motori. Exact. Ata duhet të jenë motori që të çojnë përpara sektorit. Patjetër që duhet qeveria qendrore dhe lokale, po këta janë më tepër për politikë bërje qeveria. Qeverisja qendrore, ajo lokale është për investime infrastrukturore, se do i bëjë dot privati të gjitha këto, por ai që duhet i kërkoj është grupimi i aktorëve privat të ecë dhe të ngrihet zërin për të kërkuar ato çfarë duhet në mënyrë që sektori të rrëzojë. Investimin që kanë bërë, kursimet e një jete për disa apo kredira shumë të mëdha që kanë marrë përsipër për të bërë investime, kështu që nuk mund t'ia lejnë fatit, duhet ta marrin fatin në dorën e tyre. Eksakt. Sofjola, faleminderit Dhurata, faleminderit. Faleminderit shumë për këtë biseda. E bukur si turizmi në fund fundit. Si turizmi. Shumë interesante, ne folëm për turizmin se ku po shkon. Tani do flasim për atë që konsumojmë, edhe kjo është shumë e rëndësishme. Po kemi të ftuar zonën Dhurata Thanasi, krijues e Luga Argjend. Faleminderit që jemi ne sot. Faleminderit që më keni. Mirëse. Ju njoh. Faleminderit. Ju jeni një antropologe e ushqimit shqiptar. Po, kështu thon, po unë përgjithsi lind si punonjëse zhvillimit për vite të tëra, në rrugë sipër zbulova që kjo fushë që është kulinaria duhet të kishte zënë vend më të rëndësishëm në kulturën tonë të popullit, por ndoshta edhe pse ka qenë trend vitet e fundit. Unë kam nisur ka herë, gati 13 vite përpara, kur asnjë nuk fliste për traditën, asnjë nuk fliste për turizmin që flasim sot të qëndrueshëm, turizëm shqiptar, kështu që ishte një çik para kohe, por unë mendoj dhe besoj shumë te edukimi. Këtë do thoja, nga ju nuk ka munguar kurrë kjo dëshira për të edukuar familje të rinj, si pritet kjo në fakt? Unë e nisa rastësisht, lidhja ime me ushqimin është si lidhja e gjithëve ne, por ndoshta një çik më shumë sepse është dhe pasion. Njeriu sa ka lindur, akti i parë që ka kryer është qarja dhe pastaj është ushqimi. Patjetër. Lidhja ka në element nënën dhe të ushqet, dhe është akti themeltar që na bën që ka shepur njerëzimin. Kur bëra nën, aty kuptova që jeta ime nuk përkiste vetëm mua, i përkiste dhe timbiri, edhe familjes, kështu që përkushtimi për të gjithnjë më shumë ishte si puna e kësaj ekonomisë qarkulluese, një fjalë që dal nga dalë ritej dhe kishte të bënte më tej se imbir me nënat e shokëve të timbiri, me komunitetet, pra fillova dal nga dalë që atë çka un bëja në familjen time me timbir ta përçoj edhe në komunitetin ku ai jeton të një pjesë të kohës ti, që ishte kopshti e më pas shkolla, e dal nga dal pjesa tjetër pastaj u bë histori, sepse unë u gjithpërfshiva dhe e gjeta veten ca për pasionin, ca edhe për misionin që po merrte puna në komunitete fëmijësh, të rinjsh, po edhe familjesh, ku edukomin mbi ushqimin. Perfekt. Edhe kështu nisi blogu Luga Argjend, pra gjitha ato përpjekje dhe angazhim u kondensua në një iniciativë më formale, më konkrete, ku mund të ndanit me të tjerët që ishin të interesuar, informacionin mbi ushqimin e shëndetshëm, mënyrën e shëndetshme të ushqimit tradicional, dhe tashmë mund t'ju quajmë pa frikë një blogere. Unë në fakt nuk jam blogere, është fjalë shumë ndëruar. Nuk jeni blogere, por jeni një nga blogeret më të famshme bashkore. E kam krijuar e para, por unë nuk kam bloguar. Blogu në vetvete është diçka tjetër. Unë thjesht shkruaja për një gazetë përditshme, ta sokoj kolona ime quaj Luga Argjend, dhe fakti që politika që vazhdon të jetë nxehtë dhe sot e kësaj dite. U klikua më pas se sa blogu im, me fjalë natë u ushqye nga Luga Argjend. E drejt tregonte që ushqimi gjithnjë më shumë pozinte vend ose se ishin zanafillat e para. Shumë interesante kjo, shumë interesante. Shumë bukur. Ndoshta ishin me politikë pa. Po, ishin më shumë sa tepër.
Unë punoja nga puna ime, nga shtëpia, sepse tash unë jam marr me zhvillim rural dhe vazhdoj të merrem. Në të njëjtën kohë bëja edhe blogun ose shkruaja këtë kolonën që quhet në këtë gazetë kaq të rëndësishme dhe u çuditën gazetarët që punonin çdo ditë në gazetë, kush është kjo Luga Argjend sepse ja, për prandaj themi ne blogeria më bashkëmor famshme. Nuk e njoh njerëj, por jam ftuar në një studio si puna kësaj, Blendi Sara më ka ftuar për herë të parë, është një shprehje video killed the radio star, një gjë e tillë, një fjalë, kështu që unë mbarova fund si qenë inkognito. Dhurata, po sa sfiduesh në fakt bashkosh konsumatorë shqiptar me komunitete dhe biznese që ofrojnë produkte tërësisht natyrale? Është shumë sfiduese dhe dua të kthem prap gjithmonë edhe për mua gjithmonë krye fjala mbetet edukimi dhe sot isha në një Zoom meeting në nivel ndërkombëtar dhe më pyesnin për këtë gjë. Ne po edukuam brezat e rinj dhe aty duhet investojmë dhe bravo edhe ky podcast që bëni u drejtohet atyre, është e pamundur të krijosh, është punë e gjatë. Patjetër, është fillim, proces natyrisht. Në fakt jo vetëm brezat e rinj, në çdo brez mund të edukohen, mund të gjejnë veten, mund ta zhvillojnë veten. Por the behavior është një diçka që lind në moshë të re. Pra ne jemi sot çka jemi frut edhe i asaj çka ishim si fëmijë, më fal. Sforcohemi të bëjmë ca gjëra sepse duam të jemi të ngranuar me komunitetin, të jemi të njësuar me të etj. Po është një shprehje, you can take the man out of the country, not the country out of the man. Sometimes it doesn't work. Është shumë e rëndësishme si mund ta bëjmë bisedën në anglisht nëse ke dëshirë. Në një ngatror. Sorry. Jemi shumë. Bëjmë dhe pak humor ose na lejon podcasti. Drejt. Formati i. Por që është vërtet kjo që thoni ju që patjetër pse duhet edukuar në këtë trekëndshin e Bermudës, si themun, që është konsumatori, prodhuesi dhe fermeri, në rastin tim konkret për shembull, unë kam shumë punën me shefat e kuzhinës që janë dhe ambasador të ushqimit sot. Fakti që po ti promotore mësoj... edhe gatimeve autentike shqiptare. Autentike shqiptare, ajo është një pjesë që unë e bëj me shumë dëshirë që të hulumtoj, sepse recetat tona të vjetra të lashta janë të lidhur me produktet tona. A kemi sot produkte të certifikuara shqiptare, produkte të cilat janë realisht të njohura dhe mund të shiten me brendin produkt shqiptar në tregje kombëtar po ndërkombëtar mbi gjitha? Po, e drejtë. Ne kemi produkte të certifikuara shqiptare, çdo produkt që prodhohet në Shqipëri është i certifikuar, ka marrë një certifikim, është aprovuar nga Autoriteti Kombëtar i Ushqimit, që është AKU-ja, dhe i SUVI, Instituti Sigurisë Ushqimore dhe Produkte Ushqimore Shqiptare nuk autentike, autenticitet, jo, drejt. Diçka që mund ta gjesh dhe në Itali apo diku tjetër, diçka që është vetëm në një zonë, për shembull. Çfarë ka një ndarje që ne bëjmë është produktet që janë autoktone shqiptare, të cilat komunitete ushqimi, komunitete lokale për shekur e kanë ruajtur traditën exact. E tyre. Na përmendni një dy gjë interesante. Produkt kemi shumë, jashtë masa, un kam listuar, kam bërë një libër për këtë. Qytetarët e shijes shqiptare, katër parat që janë certifikuar sepse bëj pjesë në një komision që merrem me certifikimin e produkteve dhe u kemi dhënë markën STG, që është për specialitet tradicional i garantuar. Çfarë garanton kjo markë? Kjo markë garanton të gjithë hapat edhe atë protokollin e bërjes e procesit të gatimit dhe të bërjes e një produkti. Për shembull, të djathit Mishavin është një djath shumë i lashtë i malësisë madhe, i malësive tamarës, kalon deri në plave guci, por që është zonë e malitzijan. Është kjo që ne quajmë djathi napës apo skali? Jo, nuk është djathi napës, është një djath gjysmë i pastorizuar, i lopës bashkuar me delen, është një djath shumë i veçantë, e quajnë gorgonzola shqiptare, sepse mban një lloj arome, është djath incizivi, fort, me personalitet dhe jo të gjithë mund ta kenë qef sepse ka një shije shumë acide të fortë. Mua personalisht më pëlqen jashtë masa, i cili është certifikuar. Mendojmë që të kalojmë edhe në certifikime të tjera që me hyrjen e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, sepse për bulmetet ka rregulla shumë të rrepta, të kalojë dhe të shitet edhe jashtë. Ka rregulla të rrepta, por ka dhe financime shumë pa tjetër, të mëdha nga BE. Patjetër, ne po punojmë. Është dhe një oportunitet që është një mundësi shumë e madhe. Do jetë vështirë të marrësh certifikimin, të hysh në tregun e BE si produkt autentik. Absolutisht. Por momentin që certifikohesh, momentin që ne do kemi akses në ato fonde, do jetë një oportunitet shumë i madh për fonde dhe për subvencione. Këto janë produkte të zonave, le të themi, të zonave shumë të ngushta gjeografike, dhe komunitetet që i gatuajnë ato, kanë nevojë për subvencione. Kanë shumë nevojë për subvencion, kanë nevojë për
për përmirësim të teknikave, sepse protokolli mund të jetë i njëjtë, po përmirësimi teknikave ne jetojmë në një Shqipëri jo 100 viteve përpara. Ka nevojë edhe për pjesën e higjienës më shumë se bota ka ndryshuar, kështu që ndoshta nuk pasterizohet qumshi, po kalon një proces tjetër që garanton absolutisht të njëjtën higjienë. Dhe për shembull, paketimi që duhet jetë me lisë, pra ka një sër gjërash që sjell një lloj vështirësie dhe shtrenjësie për komunitetet lokale për të prodhuar tani. Tu ndërhyn shteti ose mekanizma të ndryshëm të donatorëve etj. Që të mundësojnë të më këmben këto komunitete ka i gjvogle në mënyrë që të rrisin rikthimin ekonomik dhe për t'i mbajtur dhe njerëzit aty, se çështja është të mbajmë dhe njerëzit në këto vende në një kohë që shumë zonat Shqipërisë po boshohen dhe po vënë drejt zonave urbane. Mirë, dhurata interesante, fantastike do thoja, jo vetëm interesante, duke sigur është një botë që pritet të zbulohet. Me aq pasion që dhe dashuri që flet për këtë temë, më duket sikur po i provoj këto ushqimet. Nuk është çudi fare që ajo kolona ka qenë më e ndjekur atëherë me këtë. Absolutisht po. Absolutisht. Po mirë, sa kapacitete teknike ka sot Shqipëria për të ofruar certifikimet që dokumentojnë, konfirmojnë dhe plotësojnë identitetin e produktit e prekëm pak dhe çfarë më rëndësishme, sa jep ky certifikim konsumatorit garanci për pastërtinë, cilësi. Absolutisht. Shqipëria gjithnjë më shumë po shton kapacitetet njerëzore dhe rritjen e tyre, trajnimin e subjekteve të ndryshme, agjensive të ndryshme që merren me certifikimin. Flasim për AKU-n, po flasim edhe për ente të tjera, të cilat po krijohen dita ditës për çështjen e STG-s për shembull, edhe AKU-ja kishte nevojë për trajnim, sepse certifikosh një produkt industrial ose gjysmë industrial është shumë e thjeshtë me rregullat e Evropës, me rregullat që tashmë ka përshtatur Shqipëria. Është shumë e thjeshtë, njerëzit janë të kualifikuar. Të certifikosh produkt tradicional autokton dhe të respektosh atë që thashën protokollin dhe traditën është shumë e vështirë. Dhe kemi shumë dhe ne kemi shumë për të bërë. Shumë jashtë mase. Dhe edhe këtu AKU-ja ka marrë gjithmonë, si thua, ka qenë si pun ping-pongu. Kemi vajtur me ta, i kemi parë komunitetet, kemi marrë shënime, na kanë dhënë feedback-un, kemi diskutuar nëpër tavolina se si do ta rregullojmë këtë gjë në mënyrë që konsumatori, ai fundori fare, të jetë i siguruar. Patjetër, sepse edhe këto komunitete përveç kësaj lloj mundësie që u zhdon për të marrë këtë lloj certifikimi do kanë dhe kontrole pa erë pashershme dhe respektimin e rregullave të protokollit në mënyrë që konsumatorit, sepse janë produkte që do jenë dhe shumë të shtrenjta, janë produkte që duke qenë në sasi të pakët janë si ushqime gurme, a drejt do jenë në sasi të pakta, shumë malësia e madhe nuk ka kapacitet të prodhojë. Ashtu është, le të themi, kur thonë mua do ta çojmë jashtë, ore ta njohin shqiptarët një herë, nëse njohin shqiptarët e kemi fuqizuar xhanë komunitetet aty për të mbajtur gjallë këtë traditë, po edhe për të patur rëkthimin ekonomik. Po pse jo, dhe jashtë, ndoshta në një fazë tjetër, mund të ndërtohet një produkt me të njëjtën logjik, jo traditë më, po duke përdorur traditën, duke e kaluar në nivel industrial, me kuptimin e mirë të fjalës, për të përshkazuar sasinë e prodhimit. Duhet të ketë një strategji. Mbasi të konsumohen lokalisht në formën e tyre tradicionale, që është e limituar dhe sigurisht nuk mund të prodhojnë sasira, por ajo recetë origjinale mund të përshtatet në nivel industrial, nuk do jetë më produkt autentik i certifikuar etj. Por atë e ruan atë themi identitetin, një identitet cili mund të eksportohet dhe pse jo, mund të bëhet shkase edhe që dikush ndoshta një vend largë ta provojë, thot interesante. Pa. Nga vjen nga këtu dhe të vi edhe si turist dhe provoj të versionin autentik. Absolutisht. Malësia madhe në përgjithësi, jo vetëm malësia madhe, pavarësisht se unë e shesh edhe prepa edhe ju. Ja, ja, po mendoj se ndoshta nëse jugun e kemi parë, për shkakun në jug do veçoja një vicën. Është është malësia e jugut fantastike. Është një mrekulli atje. Gjithë malësia e jugut është e bukur. Absolutisht, dakor, po edhe pra malësitë tona kanë një traditë, kanë një trashëgimi kulinare fantastike që vlen traditave, këngëve, valleve, dokeve që kanë që duhen ruajtur, sepse ndoshta para folset e than për shkakun turizmi shqip, kjo është e përsëritur. Për shkakun zonë në Kukës, zona Shishtavecit, ajo është e pa eksploruar tërësisht dhe ka mundësi për të zhvilluar tërësisht bulmetin, kanë shumë tradita në shumë fusha dhe në shumë produkte që ata kanë, të cilat mendojmë të certifikojmë. Dhe ka hapësirë, ajo që kam konstatuar, ka një hapësirë të jashtëzakonshme, të pashfryzuar, e cila mund të vjetë institucion të bizneseve për të bërë atë që thotë Koli, për të industrializuar produktet vendore. Absolutisht, por edhe shumë element tjetër të tjerë të turizmit që ka ajo zonë, zona e Kuksit është e jashtëzakonshme. Për të kthyer edhe për të kthyer edhe shpresën ato vende, sepse si thua, Roma nuk u ngrit për një ditë, do është për
proces. Rëndësishme është të dokumentohen, të ruhen, të certifikohen. Këto kemi bërë, pasherë pasherë disa produkte do marrë më shumë. Nuk kanë qenë dhe të shkruajtura gjëra. Mi fjalë, ajo që na ka munguar në shqiptarëve, ne nuk kemi shkruar si historinë tonë kanë shkruar të tjerët ndonjëherë, po edhe kulinaria mbi të gjitha është histori. Se Italia dhe Franca sot janë përpara sepse kanë ditur i kanë shkruar gjëra, kanë dokumentuar. Dhe kanë gjyshe dhe në kulturë, është një lloj trashëgimie, është ne kemi pasur fjalën e gojës, ëh, nga njëri brez tek tjetri. Do ato kanë mend, kanë pasur një kulturë më ndryshe. Absolutisht. Po mendoj se po ecim në hapa shumë mirë. Po ecim në hapa shumë mirë. Është bërë shumë punë, besoj në këto 11 vite që kur filluat. Është bërë punë dhe tani po shikojmë goxha frute, po shikojmë që njerëzit janë kthyer traditës, kushdo që kërkon, fillon e premtja, nuk më mbaron telefoni, duke më pyetur për vendet në Shqipëri ku ahet më mirë. Do të kesh një telefon us rregull tjetër. 1 2 3 po. Gostohet. Faleminderit. Knajsi. Faleminderit. Për ne unë shijova shumë bisedën, fantastike. Edhe suksese sa më shumë në rrugtimin tënd profesional që ka një mision kaq sublim. Të promovoj atë pjesë të turizmit shqiptar që lidhet pikërisht me atë që ne hajmë, kulinarinë. Faleminderit. Faleminderit.